Futbolisti Granit Gjaka ka dhe një intervist ekskluzive për Klan Kosovën. Le të ndjekim së bashku se qëfar emocione, qëfar ka thënë aji për këtë ndeshje. Për shëndetit në ruar, shikua jemi këtu me Grani Gjakën, kapitenin e komtarës së Zvicrës, që do të luaj njësër një ndeshje të veçantë kundër Kosovës në stadiumin Fadil Vokri. Për Granit. Grani. Ke zhvillu shumë ndeshje në karirën tënde, edhe me komtarën e Zvicrës, edhe me klube të njohëra në Evropë, Por besoj që kjo ndeshje t'jep emocione tjera apo jo. Absolut. Um, Ktu janë emocione tjera, komplet tjera. Më um, shpresoj se emocione kundër Shqipërisë me vëllain ku kenë lujtë, ku unë kam emocion shumë i veçantë, po dha kjo është uh, një veçantë jo vetëm për mua, por për këtë familje. Sidomos këtu në Prishtinë me lut një kualifikim është ne um, një, një luajt ku nuk mundsh me përshkruaj. E thet që do të kesh mbi 40 familjar në stadion nesër në këtë ndeshje a do të bëjnë të gjithë tifo për Zvitrën, apo disa për tyre për Kosovën? Ta është varë, është presoj për dyjatë, um, nuk e di. Që <gjë>, migja është këto, këtë gjithë për, për Kosovën, po um, familja është familja, ta është um, si cilë i donë um, për familjen vetë me, me pas fitore, po um, du më konë këto me, me, me pas një lojë shumë të mirë, si, si për Kosovën, si për neve, edhe do të fiton maj mirë. Qar dhe thot që një shqiptar të jetë kapiten i Zvitrës dhe të edhe shqiptarët si një lider i Zvitrës? Po, në tash, në 115 lojë kam për komptarë i Zvitrës. E, jam se ma shumë se 10 vitën komptarë i Zvitrës. E, njëm njëm diçka shumë shumë i knaqën, sepse jo vetëm për mu, për, për gjithë Shqiptarët, përsoj se janë edhe kënarë me mu, sepse komponu shumë dhere këtë koku jam sot, edhe shpresoj se kam e pas edhe ma shumë si une, për po nashë dhe matë mirë. Pra në taj një lejtarë të Kosovës, a ki kontakt me, me ta, a ki shëqëri Po, shëqëri shumë, si do mos me Milotin, ku kena for dhe qëtja me Milotin, një djallë shumë shumë i thjeshtë, me dhe shpresoj se shimi njësë në fushë. Nuk kemi asë një fitore, po themë si Kosovë, a i ke pa ndeshët dhe qëfar me ndonë për komtarën Kosovës? e Kosovës? I kom po ndeshët normal, si do fundit para ndeshës tonë, Normal keni, keni dufë me, me fitu, do, do lojë, si do mos të me Andorën. Po, njësër është një lojë komplet në me ma shumë emocione për dy partë, edhe të këshymë që shpëna shkon lojë. Ke lunë këtë stadium, edhe më parë, është e mbonë emrin e legendës Fadil Vokri, besoj që kjo figurë për ty do të të shumë, apo jo, duke qenë se a e I ka lobu jashtë zakonisht shumë që Kosova të jetë në UEFA dhe në FIFA. Qëfar do të thëtë për ty të luash në këtë stadion që mbohën e emrin e Fadil Vokri? Absolut, er, shumë respekte për familin Vokri. Si të mësë për Fadil Vokrin, në ku, ku ka bëtë gjithë shka për, për gjdo shqiptarë në botë ku është. Edhe me lujtë, lujnë tem 116 për komtarën zvizit këto, një shumë krenar. Fajnë dirë, shumë granit, suksese. Shumë fajnë dirë. E klanë ka qënd